si një vend ku rekordet thyhen, mrekullit ja lën vendin njëra tjetrës. Kopshti I mrekullive, me 150 milion lule dhe aromra të këndshme, ftojnë çdo kategori pushuesi për të relaksuar dhe magjepsur nga shumëllëshmëria e ngjyrave dhe krijimeve. Miracle Garden fton kudo që do të kaloj pak kohë me veten, me të vegjëlit e tyre apo së bashku me të gjithë familjen. Për të shkuar kudo, në çdo vend të botës, e duke qëndruar brenda territoreve të lindjes së mesme, mund të shijoni Global Village. Shtëpia e kulturave, shijeve dhe traditave të disa prej shteteve më të rëndësishme të botës, ju mikpret për të darkuar, bërë shopping, ndjekur shfaqje apo provuar disa nga këndet e lorave më fantastike ndonjëherë.